Kry shkolla? As me sherr, as me barilev. Po, po. Që ka që jete? Sherr, ti sherr. As me sherr, as me barilev. Po! A e din që a? Mos të më shtemi për sëri senet. E mirë, e! E, A e loll? E, zoti të ruj, zotëri, zoti, e, peshku i detit. A, peshku i detit. Po. A, peshqit janë të mirë, zemër. Unë i du shumë, unë i haj shumë. Edhe nuk haj ti. Ama ti, pasha zotin vje shumë keq, Vallaj, nuk pata një debat deri tash unë po them, po që mas namazit, Nuk i tash po bojnë kapacitetin me bo debate. Cilin debat? Ai tregon më një debat. Hajde, a je muzikante? Ti fol. A je muzikante? Trego ma, trego me sa vija program, po Veç pak. Pentagrami muzikës, për profesionin tënd. Për cilën, për cilën vi fillon? Veç, mos më ti mu me ma nal më. Mos më prek, bre, mos më prek. Çka bojnë shqiptarët bizneset? Je Po. I drejt dhe vetë biznisin tonë. Biznesi po, po gjyshi jem, ka bo 1968, për jetën tonë, çfarë mësimi ke jep ti bre? Çfarë mësimi, çfarë njerëzillëki ke jep ti? Çka ke jep ti more? Ma shumë se ti. Unë s'paku si ku reklamu. Njerëz si ti, a di çka janë? Mollat. Jo. Mollat, si ku reklamu mollat si ti, mollat, edhe si ku të reklamu me ti pa dhe brek. Çka ke reklamu ti këto? Ja, ja, s'ka. Ti ke reklamu edhe brek, ti kanë pa edhe tatuazha, çka ke reklamu ti, shqiptarisë. Gruja që ka një vajzë për martesë. Qa ke bo tu përla, tu i sha, tjerë tu i bo. Qa e me kriju debat. A, që jo shishon edhe ku e prek edhe qa e prek. Une që si jam. Po kapacitetin e ki, ti s'ki kapacitet me bo debatet forta. Hajde pra të përbojmë. Hajde përbojmë. Jetë! S'ke jetë, ti e ke bo jetën pa lidhje. Hajde, po. Hajde. A gëzohesh e kom bo pa lidhje? Pja? Po. Jo, s'gëzona. Po se tash po di çka me... Allah, çfarë debat? Pa ku di ti çka është Allah? Ku din? Ku nuk din? Ku nuk din ai po tir? Kapaciteti. Po tir hoxha nama. Iki. Val. Me fjollën fola. A tash mos po folim me mu. Tash ike. Mu të kthy edhe ty me të lënë pa tekst. Gjiki, gjiki, shko te kuzhina që aty, hajde. Se... Ludo, kena kohë për debate, të lutem, shi. Allah, Allah.